Ky është iPhone 15 Pro dhe në videon e sotme do bëjmë një tutorial se si të krijojmë një adresë iCloud. Siç mund ta shikoni këtu, telefoni është i ri. Për të krijuar adresën duhet sigurohemi që telefoni të ketë një lidhje me internetin, qoftë kjo nëpërmjet wirelessit ose nëpërmjet mobile data, pra nëpërmjet numrit. Pasi të jemi siguruar që telefoni është lidhur me internetin, do shkojmë këtu tek Sign in to your iPhone. Më pas do na shfaqet kjo tabela këtu dhe do shtypim Don't have an Apple ID. Më pas këtu do plotësojmë të dhënat tona. Më pas këtu do siguroheni që të shkruani emër mbi emër dhe ditëlindjen. Do t'i japim continue. Tek kjo pjesa këtu do shtypim Do not have an email address. Get an iCloud email address. Tek kjo pjesa këtu zakonisht shkruhet emër mbi emër @icloud.com, por ju mund vendosni çfarë të doni. Rekomandimi është që të shkruani emër mbi emër @icloud.com për efekt edhe që ta mbani mend. Do t'i japim continue, do shtypim create email address. Më pas këtu do vendosim passwordin. Sipas këshillimit që na bën Apple, passwordi duhet të jetë minimumi me 8 karaktere, të përfshijë një gërm të madhe, një numër dhe një karakter. Për shembull, passwordi mund të jetë Tirana me T të madhe, 1-2 thurje. Ky është një password që Apple e konsideron vështirë dhe një password që është i pranueshëm. Te kapi tjetër, iPhone-i na kërkon numrin e telefonit. Do vendosim numrin. Pasi të kemi vendosur numrin, tek numri do na vi një SMS. Do ta vendosim atë kodin këtu. Qofse numrin që keni vendosur e keni brenda tek telefoni, kodi merret në mënyrë automatike, nuk keni nevojë ta shkruani, por unë numrin e kisha ke një telefon tjetër. Tani terms and conditions, do shtypim agree. Do presim sa të karikohet kjo. Do shtypim këtu merge. Tani siç mund ta shikoni, adresa e iCloudit është krijuar. Më pas do shkojmë tek App Store. Pasi duhet bëjmë edhe një hap tjetër me adresën. Do shkojmë tek Apps. Dhe do provojmë të shkarkojmë disa aplikacione të cilat janë free. Do shtypim install. Do na kërkoj passwordin. Do ta vendosim, do shtypim Sign in. Më pas do t'ju dali kjo tabela këtu që thot This Apple ID has not yet been used in the iTunes Store. Tap review to sign in, then review your account information. Tani në këtë moment që do ndali kjo tabela, ne do shtypim review dhe do plotësojmë këto të dhënat këtu. Do të zgjedhim shtetin se ku ne jemi momentalisht. Do ta ndezim këtë shitin që thot agree to terms and conditions, më pas do shtypim next. Nëse dëshironi që kartën e bankës ta lidhni me adresën e iCloudit, duhet të shtypni këtu lart credit card, debit card. Por në rastin tim unë nuk dëshiroj ta lidh, kështu që do ta lejm këtu none. Më pas do vazhdojmë poshtë, do plotësojmë emër mbi emër dhe këtu ku thot billing address ne duhet të vendosim adresën fizike, pra emrin e rrugës, qytetin dhe zip kodin, shtetin dhe numrin e telefonit. Kjo plotësohet në këtë format. Rruga Adria, kjo e dyta këtu është opsionale, mund mos ta plotësoni. Postkodi i qytetit Durrësit është 2001. City është Durrës. Country është përsëri Durrës dhe këtu tek fond ose do vendosim numrin e telefonit ose mund ta plotësojmë në formatin 111 222 3344. Më pas do japim next. Dhe në moment që do shohim Apple ID completed, do të thotë që adresa e iCloudit është hapur në mënyrë të suksesshme dhe nga ky moment ne mund të shkarkojmë çdo aplikacion që gjendet në Play Store. Do të japim continue. Më pas do provojmë të shkarkojmë disa aplikacione. Sigurisht kur të tentojmë të shkarkojmë aplikacionin do të na kërkoj passwordin.
do ta vendosim. Pasi ta kemi vendosur, do shtypim këtu require after 15 minutes. Tani nëse doni që për çdo aplikacion tjetër që do shkarkoni nga ky moment e mbrapa telefoni mos kërkoj pasuardën e iCloudit, do provojmë të shkarkojmë edhe një aplikacion tjetër. Do shtypim install dhe tek tabela tjetër që do dali këtu, save password for free items, do shtypim save. Pasi të kemi shtypur save, çdo aplikacion tjetër që do instalojmë tek telefoni nuk do ta kërkoj pasuardën. Po ta shtypim këtu get tani. Do shtypim thjesht install dhe aplikacioni do instalohet në mënyrë automatike pa na kërkuar pasuardën. Siç mund ta shikoni, kemi shkarkuar aplikacionin e YouTube-it, Subway Surfers dhe Roblox. Kjo pa ishte video, faleminderit që shikuat deri në fund. Nëse mundeni, bëni subscribe te kanali.